I dërguari Bashkimit Evropian për ndërmjetësimin e bisedimeve ndërmjet të Beogradit dhe Prishtinës, Robert Cooper, nuk a arritur të siguroj vazhdimin e këtyre bisedimeve që u ndërprem për shkak të situatës në veriun e Kosovës, ku po vazhdon kundërshtimi vendosjes së doganierve në vendkalimet kufitare me Serbinë. Beogradi kërkon që pjesë e bisedimeve të jetë situata në këto vendkalime, ndërsa Prishtina nga ana e saj refuzon të bisedojë me Beogradin për çështje që kanë të bëjnë me rregullat e brendshme të Kosovës. Nga Prishtina njofton Besim Abazi. Prishtina ka refuzuar kërkesat e Beogradit për të biseduar lidhur me situatën e veriun e Kosovës, ndërsa është shprehur gatshmëri të vazhdojë bisedimet për çështje teknike të interesit përbashkët me Serbinë. Këto bisedime ndërprerin pas zhvillimeve të fundit në veriun e Kosovës, ku po vazhdon bllokimi rrugëve kryesore nga serbët lokal, në shenjë kundërshtimi ndaj vendosjes së policisë dhe doganierëve të Kosovës në vendkalimet kufitare me Serbinë. Të paktën 11 veta u plagosën gjatë një përleshje ndërmjet forcave të NATO-s dhe protestuesve serb në veri në fund të shtatorit. Beogradi e quan të pakuptim të vazhdimin e bisedimeve teknike pas zgjidhjen e situatës në veri. Që nga entja kaluar, ndërmjetësuesi i Bashkimit Evropian Robert Cooper po qëndron në rajon në përpjekje për rifillimin e bisedimeve, por pa sukses. Shefi i delegacionit Kosovës në këto bisedime, Edita Tahiri, tha se kërkesat e Beogradit janë të papranueshme. Ne si qeveri e Republikës Kosovës riafirmuam përkushtimin ton për dialogun teknik, dhe do të vazhdojmë pra të flasim me Serbinë si shtet fqinj, por do të flasim vetëm për çështje praktike, dhe ky dialog për neve ka linjat e kuqe, pra për sovranitetin, integritetin territorial dhe rregullimin e mbrendshëm të Kosovës, nuk flasim me Serbinë as tash, as njëherë. Ndonë se ndërmjetësuesi Cooper nuk ka komentuar takimit e tij në Beograd dhe Prishtinë, thënë se ai do të takohet sërish me palët në përpjekje për të vazhduar bisedimet e filluara në mars e këtij viti, dhe cilat është thënë se janë në funksion të përmirësimit të jetës së qytetarëve të dyja palëve dhe afrimit të tyre me Bashkimin Evropian. Kosova kërkon të shpërblehet nga Bashkimi Evropian me liberalizimin e vizave dhe siç thuhet marrëdhëniet kontraktuale për qasjen e saj në bisedimet e deritashme. Beogradi ndërkaq shpreson që nesër, kur pritet publikimi i raportit të progresit të Komisionit Evropian, të siguroj mbështetje për procesin e antarësimit, por data e fillimit të negociatave do të varet nga zgjidhja çështjeve të hapura me Kosovën. Kosova shpalli paparësi nga Serbia në shkurt të vitit 2008 dhe deri tash e kanë njohur mbi 80 vende të botës, përfshirë Shtetet e Bashkuara dhe 22 vende të Bashkimit Evropian. Paparësia e saj vazhdon të kundërshtohet ashpër nga Serbia, e cila mbështet strukturat e saj në veriun e Kosovës të banuar me shumë serbe. Autoritetet në Beograd kanë refuzuar thirrjet për menjerimin e këtyre strukturave, duke shprehur hapur edhe idenë për ndarjen toksore të asaj pjese të Kosovës, një kërkesë kjo e cila është hedhur poshtë nga Prishtina, por edhe komuniteti ndërkombëtar, i cili kërkon vazhdimin e bisedimeve të filluara në mars e këtij viti. Ndonëse të dyja palët thonë se bisedimet për çështjet e interesit të përbashkët do të vazhdojnë, afrimi i zgjedhjeve në Serbi sipas vëzhguesve mund t'i bllokojë në tërësi ato. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.